Berati ka bërë 16 vite tashmë që është pjesë e trashëgimisë botërore të UNESCO-s. Komiteti i trashëgimisë botërore në konferencën e mbajtur në Kanada 16 vite më parë në 8 korrik të vitit 2008 e vlerësoi Beratin si një shembull të rrallë të arkitekturës tipike osmane dhe njëkohësisht dëshmitar të bashkëjetesës së komuniteteve të ndryshme fetare dhe kulturore. Në raportet e vlerësimit në 8 korrik të 2008-s, UNESCO zyrtarisht u shpreh se Berati ishte një ndër qytetet e diversitetin e shoqërisë urbane në Ballkan, duke vlerësuar më tej edhe mënyrën e jetesës në banesat popullore urbane gjatë periudhës klasike osmane, në vazhdimësi me kulturat mesjetare që i kishim paraprirë. Në 8 korrik të vitit 2008, qyteti i Beratit u bashkëngjit listës prej 600 vendesh të tjera të trashëgimisë botërore. Berati për shkak të objekteve muzeale me vlera të mëdha kombëtare do të shpallej qytet muze në vitin 1961. Kështjella Ura me 7 harqe e Goricës, Katedralja Fjetja e Shënëmërisë, Muzeu Onufri, Epitafi i Glavenicës, Kodiku i Përpurt i Beratit e tjerë përbëjnë pasuri historike të qytetit 2400 vjeçar. Ndërkohë Kryeministri Edi Rama, përmes një postimi në rrjetet sociale, shkruan se Berati, qyteti i një mbi një dritareve, por mirëpret një numër gjithnjë më të lartë turistësh në të gjithë stinët e vitit. Kalaja Beratit është një ndër atraksionet më piktoreste të zonës. Kjo kështjellë e epokës romake ulet si për një kodre shkëmbore në bregun e majtë të lumit të Osum, me pamje nga qyteti i Beratit. Numri i vizitorëve ka ardhur gjithnjë në rritje dhe ky sezon veror ka pritshmëri të lartë, jo vetëm në Berat, por edhe në destinacionet e tjera turistike e kulturore të vendit.